να ντρυφσώ φυσιονομίν δεν γίνει κάτι να μπει σι κιό όσε σι κου. Βίνω μια σύμβουλ με μια... Gjithmonë më pak. Gjithmonë më pak. Gjithmonë më pak për dy arsye. Edhe pse ka marrë shumë kohë për të informuar dhe për të edukuar pacientët, dhe për fat mirë edhe vetë pacientët po ndërgjegjësohen. Pra, për të mos thënë që në le të themi dy vitet e fundit, më shumë po i shkrin gjithë ato që kanë të injektuara se sa po injektohen dhe aq sa injektojnë po injektojnë me lezet. Dhe kjo është një përparim le të themi, një hap përpara. Për gjithë, qoftë për pacientët, po dhe për ne si mjekësh, është kënaqësi e veçantë. Më para po ka ndodhur, vinin dua buzët si kjo aktore apo si kjo këngëtare, dhe gjithmonë u them që unë do bëj më të mirën çfarë të rrit ty, pra do ndjeri më të mirën tënde. Ti nuk mund të dukesh si dikush sepse prapë nuk je ai. E para nuk e bën dot. E dyta, në këtë lloj pacienti do ketë gjithmonë pak kënaqësi. Pra sa do bukur të duket, asnjëherë nuk do jetë i kënaqur mjaftueshëm sepse do jetë në krizë identiteti. Në momentin që ti kërkon vazhdimisht të kesh një tipar si dikush, një tipar si dikush tjetër, ti pastaj humb vetveten. Kështu që çdo njeri duhet të kërkojë të ketë më të mirën e vetes vet, qoftë në personalitet, në karakter, qoftë në dukje. Nëse do jetë dikush për humor tani, nëse do jetë dikush që do kërkojë të ngjajë dikujt, doktoresha dërgoje këtu në Top Channel, ne kemi një piktor grimjor që quhet Mont Lako. Dhe i bën ai me grimin e tij spektakolar si të duan të gjithë. Po mirë, perfekt. Paktën heqim merakun e heqim merakun, heqim shpimet. Okej. Sa shpesh duhen bërë këto ndërhyrje? Sa shpesh rekomandohen të bëhen? Sepse ajo adrenalina e të dukurit bukur na kap, krijojmë ndoshta një varësi edhe nuk shohim ka kaluar një muaj, 2, 3 apo është një vit sa duhet. Është detyra e mjekut të vëri limite. Detyra e mjekut edhe kjo. Është detyra e mjekut të thotë jo. Pra një mjek serioz, sigurisht ditë thotë jo në momentin e duhur. Trajtimet janë gjithmonë siç e përmenda dhe më parë, të individualizuara, të personalizuara në varësi të nevojave që ka çdo individ, sigurisht të përshtatura me moshën, me statusin, dhe preferencat pastaj individuale. Jo çdo lëkur është perfekte, jo çdo individ ka vetëm nevojë të ketë pak buzë më të plota apo mollza më të ngritura. Unë si mjekë dermatologe trajtoj një sër problematikash, ka lëkura që kanë pore, ka lëkura të ndyrshme, ka lëkura që kanë cikatrice, sigurisht që një rëndësi e veçantë përveç lëkurës kanë dhe flokët, edhe thonjtë, edhe shëndeti i tyre është i rëndësishëm. Lëkura është organi më i madh i trupit të njerëzit. Dhe si e tillë kërkon kujdes të veçantë, mbi të gjitha për shëndetin e saj. Jo vetëm të paturit buzë më të plota apo le të themi një jawline më të konturuar apo mollza më të fre, jo detyrimisht të ngjall respekt kur të çën në momentin që nuk e ke të trajtuar si lëkurë. Një lëkur që është e dehidruar, një lëkur që është e ngarkuar, le të themi, me qeliza të vdekura që tregon që nuk e kujdesur për një kohë të gjatë. Pra, është shumë e rëndësishme të merresh me shëndetin e lëkurës, të flokëve dhe të thonjve në tërësi. Pastaj këto janë detaje të vogla që me kalimin e kohës ka dy kategori pacientësh. Është kategoria e pacientëve që kërkon le të themi zbukurim, moshat pak më të reja, janë dhe moshat pak më të vjetra, të cilat kanë nevojë për kujdes. Pra, e kam shumë të lehtë i rekomandoj një moshe mbi 45-50 një filler të buzëve për shembull, për hidratim, sepse sigurisht me procesin e plakës ka filluar edhe rënja e volumit, tharja, sesa një moshë më e re që është që duket bukur gjithsesi, sido qofshin tiparet. Po medikamentet që janë në treg sot. A janë cilësore? Ju si mjek a keni në një, po them, pretendim për to, a duhet jenë më mirë, a duhet... Ka gjithmonë vend për më mirë. Okay. Në çfarë do lloj fushë, në çfarë do lloj subspecialiteti, qoftë dermatologjisë, qoftë kirurgjisë plastike. Megjithatë, ne si mjek dim kush janë distributorët kryesor, dim çfarë produktesh fusin dhe dim çfarë të zgjedhin. Kështu që nuk është fare e vështirë për të siguruar produkte cilësore për pacientin. Dhe këto sigurisht që i gjen në klinik. Unë nuk pranoj kurse si të më vinë pacientët nga jashtë me një produkt të caktuar që të kërkojnë që ta injektojnë. Apo ndodh që vinë me produkt në vetë? Ndodh. Ndodh. Nuk është çudi që të ndodh. Pra ti i vendos vetë, ti zgjedh çfarë mjeku ti jesh. Në fund të ditës ti zgjedh. Ti vë kushtet e tua dhe pastaj edhe pacientët që afrohen në klinik e din se ku vin. Është qartë. E din që disa gjëra thjesht nuk mund t'i kërkojnë se nuk bëhen.
Kështu që zgjedh. Zgjedh në Shqipëri për fat të mirë, Shqipëria ecën me hapa shumë jashtëzakonisht shumë të shpejt, të paktën flas për mjekësinë estetike. Aktualisht në Shqipëri janë të gjitha produktet më të mira që ekzistojnë në të gjithë botën, aparaturat më të mira, dhe për këtë jemi shumë krenar, shumë krenar. Pra mund të gjesh shërbim jashtëzakonisht shumë të mirë, qoftë nga ana e profesionistit, qoftë nga ana e produktit të aparaturave. Ti mjafton të shkosh tek një mjek i cili duhet përdor të aparaturën sepse dhe atë aparaturë, nëse e merr dikush që ka mundësi financiare, por që nuk është mjek. Dhe o burra ne ikim me vrap atje ku është kjo aparaturë për cilën kemi dëgjuar, kemi është një vegël shumë e rrezikshme në duart gabuara. Një lazer mund të bëj dëme të parikthyeshme. Dëme që mund të duhet gjithë jetën të shpenzosh pafund dhe prap nuk rikuperohen. Është shumë e rëndësishme që të zgjedhësh një mjek të specializuar. Edhe midis mjekëve ka mjek që janë të nën specializuar për degë të ndryshme, po flas personalisht për fushën time të dermatologjisë. Ka mjek që janë specialistë shumë të mirë në lazera, ka mjek që janë specialistë shumë të mirë në injectables, në injeksione që bëjnë. Ka le të themi trikoskopistë shumë të mirë që janë të specializuar për skalpin, për flokët, për shëndetin e flokëve. Dhe nuk është fare e vështirë të marrësh informacionin sot. Mjafton të kërkosh pak, ndoshta kushton pak më shumë, por në fund të ditës është një procedurë që ti e llogarit për ta bërë si shpenzim. Te kjo pjesa e kostove, doktoresha, janë procedura të kushtueshme këto të estetikës? Krahasuar me vendet e tjera janë goxha më të lira për shkak të standardit të jetesës që ne kemi. Por sigurisht është një shpenzim që duhet llogaritur. Për këdo që zgjedh të paktën për një procedurë që ti zgjedh ta bësh për qejf. Dhe në momentin që ti zgjedh, sepse në një moment të caktuar preferon që të kesh, le të themi, tipare pak më të theksuara, merr kohën tënde, llogarit shpenzimet e tua dhe mund të gjesh një mjek shumë të mirë, të kesh rezultate shumë të kënaqshme. Sepse po shohim shumë shtrembërime, defekte, të cilat është e vështirë ti rikthesh në gjendjen fillestare. Domethënë kostot, në qofë se flasim për kostot për një pacient, kostot janë shumë të larta për të reguluar dëmet e dikuj tjetër, se sa të shkosh që në fillim të një profesionist. Falenderoj shumë, na kaluan shumë shpejt këto minuta, ne do të kemi gjithmonë një ftesë të hapur për në programin Hipokrati për ju doktoresha. Faleminderit. Për të qenë për herë të informuar mirë, sepse duke qenë i informuar mirë, kjo të bën edhe të ndjehesh mirë. Sigurisht, patjetër. Faleminderit shumë për ftesën, kënaqësi gjithmonë. Faleminderit. Faleminderit. Miqtë e mi, juftoj në ca çaste publicitet dhe kthehemi në pjesën tjetër të programit që do të vijojë të jetë po kaq interesante sa e para. Na ndiqni.